gjithë punat që është bërë përgjatë gjithë këtyre muajve kryerëzohet me fillimin e procesit të testimit për maturën shtetërore për vitin 2024, ku data 3 qershor është dita e parë e fillimit të provimeve të maturës, ku fillojmë me provimin e gjuhës huaj, e më pas me gjuhë shqipe dhe letërsi në datë 10 qershor, në 18 qershor provimin e matematikës dhe përfundojmë me 24 qershor në testimin për lëndët me zgjedhje. Në provimet e maturës shtetërore do të jenë rreth 28.000 maturant, të cilët do të marrin pjesë në këto testime. Kemi organizuar 144 shkolla për provimet e maturës shtetërore, do të jenë më shumë se 2900 punonjës të sistemit tonë arsimor, mësues, administrator provimesh, staf të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe strukturave dhe institucioneve të varësisë, të cilët do të jenë pjesë e strukturave të monitorimit, por edhe të administrimit të gjithë provimeve të maturës shtetërore. Kemi një rregullor të maturës shtetërore, të cilën duhet ta zbatojmë të tërë nga qeliza më e vogël, që është struktura e shkollës, po edhe në nivel strukture bashkie, qarku dhe në nivel kombëtar. Dhe sigurisht që shpresoj që të mos kemi asnjë paregullsi në raport me procesin, por nuk do të ketë asnjë tolerancë edhe për ato raste të cilat mund të evidentohen që shkelin rregullore, ashtu sikurse edhe në vitet e shkuara është bërë. Do të jemi jo vetëm shumë kujdesshëm, por mbi gjitha edhe shumë strikt, sepse në këtë rast ajo çfarë ne na duhet më shumë është që nxënësit të jenë komfort për këtë proces të provimeve. Do të jenë 1900 administrator provimi dhe çdo administrator provimi monitoron një grup të caktuar të nxënësve, nga 15 deri 20 nxënës. Do të jenë 200 përgjegjës të administrimit të provimit të përcaktuar, 250 administrator sekretimi, 290 përgjegjës për çdo strukturë shkollore nga të tonë 144 pikat e testimit dhe mësues ndihmës padyshim për të mbështetur nxënësit me aftësi speciale. Dhe ndërkohë kemi përcaktuar 230 administrator të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe strukturave të varësisë që do të jeni në të gjithë pikat e provimeve në shkollat e vendosura për të vlerësuar, për të monitoruar dhe për të sinjalizuar çdo moment se si po shkon mbarvajtja e testimit.